Falflavonoideve, katekinës dhe polifenoleve, çokolata e zezë konsiderohet si një produkt i shëndetshëm. Në fakt, konsumi i saj lidhet me një numër të lartë përfitime shëndetësore, përfshirë këtu përmirësimin e funksioneve të zemrës, reduktimin e inflamacionit, si dhe nxitjen e trurit. Fal statusit që mban si një super ushqim, shumë njerëz mendojnë se çokolata e zezë ndihmon me rënien nga pesha, përmirëson ndjeshmërinë dhe insulinës, redukton ndjesinë e nepsit dhe oreksit, përmirëson dukshëm humorin tuaj.